Kopernica ishte e banuar nga Ilirodardanët që herët. Ajo njihej me emrin e vjetër Kopra. Kalaja e saj ishte në krye të fshatit, ku edhe sot e kësaj dite, dihen themelet e kësaj kalaje dardane. Kopra, tokë e banuar nga trungu ilirian, nga jo e gjetën frymëzimin shumë burra, trima, luftëtar. Nga historitë e luftrave të saj, u frymëzua edhe gjyshi i komandant Rokut, që quaj edhe ai Rahim Beqiri. Komandant Roku trashëgoi emrin e gjyshit të tij, Rahimit. E gjyshi i Rokut ishte luftëtari mullaj Idris Gjilanit në betejën e Kikës në 1945. Ku edhe u plagos në këtë betejë. Pas plagosjes së tij, çetnikët i binë në fije se Rahim Beqiri, gjyshi i komandant Rokut, ishte ende gjallë. E zënë dhe e burgosin në burgun e Gjilanit, ku e torturojnë, e rrahin brutalisht, e maltretojnë dhe pas gjithasaj torturet shnjërzore, gjyshi i komandant Rokut, Rahim Beqiri, vdes në burgun e Gjilanit. Shërbimi sekret i atëhershëm, Jugoslav, e varros diku në Gjilan, por varri i tij edhe sot e kësaj dite nuk dihet se ku është. Komandant Roku ishte i frymzuar që në fëmijëri, në trimërit dhe historitë e gjyshit të tij që vdiq për Kosovë, Shqipëri. Kjo familje, rrugëtimin patriotik nuk e ndali kur. Roku i priu këti rrugëtimi historik në betejat e tij në Kosovë, Lugin të Preshevës dhe Ilirit. Rahim Beqiri, komandant Roku, lindi më 1 janar të vitit 1957 në fshatin Kopernic të komunës së Dardanës. I njohur me emrin e luftës Komandant Roku, ishte pjesëtar në 3 luftrat për liri dhe pambarësi të trojeve shqiptare. Roku ishte një nga komandantët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Gjatë luftës Kosovës 1999, komandant në UÇPMB, dhe së fundi, komandant në ushtrinë çlirimtare kombëtare në Ilirit në vitin 2001. Rahim Beqiri ishte pjesëtar i protestave të vitit 1981 në Prishtinë. Aktivitetin e tij për çështje kombëtare nuk e ndërpreu për asnjë çast. Rahim Beqiri ishte në ballë të çdo organizimi komunal, duke u prirë rinisë dardane në protesta, në aktivitete kulturore sportive. Po ashtu, në vitin 1989, me një grup shokësh kishte organizuar shkuarjen në Mitrovic, me qëllim për t'ju dhënë përkrahje morale minatorëve të ngujuar në tunelet e Trepçës. Rahim Beqiri do të mbahet mend si qytetari i parë i Kosovës që shqeu dhe e dogji në zjarr fotografinë e kasapit të Ballkanit Slobodan Miloševićit. Fill pas këtyre ngjarjeve dhe aktiviteteve me motive patriotike, Rahim Beqiri u hetua nga UDB-ja për disa ditë me radhë. Aktiviteti i tij filloi t'ju pengoi organeve të brendshme të sigurisë së Jugosllavisë. Rahim Beqiri u mbajt për 6 muaj në burgun e sigurisë së lartë, në burgun e Dubravës. Rahim ishte nga ata djemë që nuk pajtohej me gjendjen e rëndë politiko-ekonomike të Kosovës, pasi populli shqiptar në Kosovë po vuante shumë nga represaljet e Jugosllavisë së atëhershme. Një pjesë e shqiptarëve të Kosovës për shkak të dhunës dhe terrorit sërb në fund të viteve 80 dhe në fillim të viteve 90 kishin filluar të lënë vendin dhe të mërgojnë në shtetet perëndimore europiane, por edhe në Amerikë, Kanada, Australi. Komandant Roku në vitin 1999, pas përfundimit të luftës së Kosovës, me çdo kusht kërkonte që lapidari për ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të Agush Isufit dhe vëllezërve Sabri e Driton Krivaça, të ndërtohej te ura e madhe, aty ku ran heroikisht për lirinë e vendit djemt e Dardanës, dhe të ndëroheshin trimat e Dardanës për luftën e tyre për lirinë e vendit, dhe lapidari u ndërtua. Edhe pse pati shumë probleme dhe vështirësi të ndryshme, lapidari i dëshmorëve të Agush Isufit dhe vëllezërve Sabri e Driton Krivaça u ndërtua falë angazhimit të ushtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të zonës operative të Karadakut dhe angazhimit të komandant Rokut. Rahim Beqiri, komandant Roku,
Në fillimin e luftës së Kosovës, ai u bashkua me ushtrinë çlirimtare të Kosovës në zonën operative të Karadakut. Në fillim veproi në sektorin e logjistikës të zonës operative të Karadakut. Në këtë detyrë, veproi së bashku me njësitë që ishin organizuar në fshatin e tij të lindjes, në Kopernicë, në furnizim të kësaj zone dhe zonave tjera të luftës si të Llapit dhe Gallapit. Furnizimi me miell dhe gjërat të tjera ushqimore e bënin nga mulliri i fshatit që njihej me emrin Mulliri Prapashtica, një mulli i shembull për humanitet dhe solidaritet, që pronarët e këtij mulliri meritojnë nderë dhe respekt nga shteti ynë, që nuk i la luftëtarët e lirisë dhe qytetarët e saj pa bukën e gojës. Pika tjetër e kësaj njësie të logjistikës së kësaj zone ku vepronin ishte në fshatin Gmic. Raim Beqiri, komandant Roku, më vonë ishte emëruar komandant kompanie në njësinë 172 Isa Kastrati. Më pas, ai u bashkua me shtabin e përgjithshëm të UÇPMB-s dhe ishte themelues i zonës UÇPMB-s në Çarr. Roku ishte një nga komandantët e brigadës 112, Sherif Jonuzi e Enver Bajrami të UÇPMB-s. Dhe pas fillimit të luftës në Maqedoni në vitin 2001, ai u bashkua me ushtrinë çlirimtare kombëtare, e cila ishte aktive në rajonin e Tetovës. Komandant Roku me luftëtarët Trima nga Dardana dhe me disa luftëtarë tjerë nga Kosova futen në Ilirit, në Tetov. Më konkretisht, në veri perëndim të Tetovës, të cilën e çliruan dhe e mbajtën nën kontroll për disa ditë me radhë. Roku me luftëtarët e tij në Tetov e fituan çdo betejë nga Slavo-Maqedonët. Humbjet e armikut ishin të panumërta. Emri i tij ishte bërë tmerr i armikut. Emri i tij simbolizonte shqiptarin e vërtet në luftë për lirinë e popullit dhe tokës armënore. Komandant Roku në betejë me forcat Slavo-Maqedonëse të sigurimit u plagos shumë rënd nga një predh në periferi të Tetovës në Drenovec, gjatë betejës së dytë të Tetovës. Ai u transferua më njëherë në spital në Poroj, dhe më pas në spitalin e Prishtinës, ku edhe vdiq më 2 gusht 2001, në ora 21:15 minuta. Historitë tonë të mbushura me luftra kreshnikësh, krisma shpatash e katanash, gjëmime topash e martinash, betej pas beteje, luft pas lufte, rrugëtoj etnia jon iliriane. Ky vend, kjo tokë ardhënore, e ushqeu trungun e saj me gjakun e trimave dhe trimneshave ardhënore në çdo periudhë të historisë sonë kombëtare. Kjo djalëri, kjo vajzëri i Dardane, i tha gjithmonë po ftesës shqiptare. Ne jemi këtu për të ruajtur varret e të parëve, djepët fëmijëve që s'lejojmë të nëjë në përkëmbin të huaj të fare. Këtu jemi e do të jemi për të ruajtur nderin e krenarin e motrës e nënës shqiptare. Këtu do të jemi. Këtu do të jemi. Në hanë e djelë bëjmë ben, për Shqipërinë, e lëm bukën e hamë dhen. Në përmale zanët, atje ku janë rritë, rriti shtatin një djalë Dardan të rim, i pashoqë Rahim Beqiri, emrin po ja thonë, trashëgim nga babë e babëgjysh Martinën në murë kishë ruajt. Erdi dita që barutin nga gryka për tjetë shit. Shqipëria kishte një të shenjt nga Dardania, komandant Roku e thëriste djaleria, Tetova, Shkupi, Gostivari, Dibra, Ohri, Kërçova, Kumanova, Struga. Pa këto
do të mete e mangët Shqipëria. Ftesat dheu, e si të mos i përgjigjem sharrit plak, për t'i ruajtur historinë, nderin e lavdin. Atje kemi Drenovcin, një damar i pakputur Shqiptarie, që na fton të jemi pjesë e kësaj lavdie. Komandant Rokun e falin nan Dardana, pushkën e ti e mbushën Kreshnik e Zana. Skënderbeu, Oso Kuka, Jakub Ferri, Qërqis Topulli, Iz Boletini, Idris Seferi, Adem Jashari, Agim Ramadani, e gjithat atë trima heronjë legendarë, në Pantenonin e pavdeksis pritën Rahim Beqirin, Rokun, trimin e tetovës e gjithë Shqiptarisë. Rahim Beqiri, Roku, nuk ishte vetëm luftëtar, ishte trim, besnik, vizionar, patriot, strateg, i pathyeshëm, i paarritshëm, i palëkundur e gjithmon fitimtar. Trimëri, guxim, vendosmëri, vazhdimësi e traditës familjare në luftën për liri, për çlirimin në çdo tokë shqiptare. Aty ishte komandant Roku, aty ishte ai. Drenovci pati fatin t'i dëgjoj krismën Martinës së ti. Por Shqipëria pa burra nuk do bëhej kur njerë. Edhe një Rahim Beqiri ra për ta, për të mos vdekur kur njerë. Komandant Roku nderi kombit, pushk, Dardani nga Dardana e Dardanis, të merri armikut, shpresa e Shqipëris. Pushka e ti lavdia historis, djalë Shqipërie, luftëtar lirie për të tovën legendare ra. Në frymën e fundit, Roku tha: gjaku im, si uj gurre, le të shkoj, Ilirida le të roj. Djal pas djali, e nip pas nipi, amanet Shqipërin të manderoni, se pa Ilirid, pa Dardani, s'ka Shqiptar, s'ka Shqipëri. Tetov e Dardan, dje unë i krenar, Shqipëris i dhat një legjend lufte trimërie, vepra e ti, vepër atë dashurie, këngë për të, këngë lavdie, vargje për të, nder Shqipërie, lapidar për të, simbol qëndrese djalërie, poezi për të, vlerësim akti e trimërie, tubim për të, kujtim i një vigani Dardanie. Kështu në mësoj gjyshi, në mësoj historie si ta duam lirin e si ta mbrojmë Shqipërin. Trim Rahim Beqiri, për Shqipëri jetën në këdhan, të nderon Shqipëria, të nderojmë ne të tan. Tri lufta, një lavdi, një hero, shumë krenari. Qofti pa arruar Roku jon, kujtimi për të djenjët kombëtare në ishton. Lavdi trimit të Dardanis, këti vigani të Shqiptarisë.